s'ka dyshim që është reforma kryefjal e mandatit ton dhe si kryefjal është një kryefjal me një pesh shumë të madhe që prek shumë interesa dhe që nga ana tjetër domosdoshmërisht duhet të prodhoj tërmet. Një tërmet në të gjithë themelet e sistemit aktual drejtësisë. Nëse nuk e prodhon këtë tërmet, nuk është kryefjala e durë. Për sa kohë përgjigjja e mjerëve është që ky proces, ky produkt sjell tërmetin, pra e tund gjithë sistemin dhe vendos një vit qartë midis atyre që meritojnë të jenë gjykatës prokuror në këtë vend dhe të shërbejnë këti populli dhe atyre që duhet shkojnë dhe të bëjmë punë tjera, për mua kjo është baza.